Të dhënat statistikore tregojnë se përqindja më e madhe myslimanëve në trojet shqiptare është rriture vite pas largimit të Perandorisë Osmane, gjegjësisht pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Shqipëria dy dekada pas shpalljes së pavarësisë, më saktë në vitin 1930, kishte vetëm 688.000 musliman, ndërsa 50 vite më vonë do ketë 2.110.000 musliman. Njëjtë edhe në Kosovë, popullsia shqiptare, rritjet më të mëdha të popullsisë me përkatësi islame do e ketë pas ikjes së Perandorisë Osmane. Në vitin 1921 në Kosovë kishte 324.500 musliman, në vitin 2016 numri i muslimanëve në Kosovë është rritur në 1.963.912.